Përshëndetje miq. Mirë gjet. Jemi këtu në klos të Burrelit. Po shartojmë arrat. Pasi ta presish, duhet i bësh ca kanale për kullimin e ujave të tepërta, sepse në këtë kohë ka shumë lëngje dhe nëse si bëjmë kanalet, ajo do t'i kak vëta. I bëjmë kanalet. Shi është e rregull, po ta për 5 minuta do vazhdojmë me gëzimin këtu. Dhe vazhdojmë t'i vëm pipa të këtu. Tjetra, kësa di dhe di kalema, se është e re. Po ta shohësh, apo jo pak më rafë. Kjo të shi qarat vetë, ja. Nuk ka nevojë për pastrim lëkure, sepse është faza fikse. Ja. Edhe ka e tjera. Kalema dhe i ka për uvejt? A i ka gjithë? I ka ki. Vazhdo. Prefi. Ona sipër e thjesht e qërojmë për të përfitur më mirë, se ajo do kapë nga pjesa e palcës. Për ne e bëjmë që të përfitet më mirë, e qërojmë pak vendi. E fusim. Të shesht të përfit këto, fikse. Këtë dy fisë. Evo miđu. Me do ardhe një bo miq, pa me të thoshe të. A dhe ku shë prea që vjehë loj bu. Me do ardhe një bo miq, ta. A këni ne goz anem në Francë ju? Po, po më gjallit. E, është të bashkë katalanë. Po, e këmë taku atë, dajnë e tijet, gjithë dhe, i në taku në kleshë, për nëjtë të asë në fejtë gjithë diku. Ja, di. Kom sa dhe di u lojë. E tashtë paske qunin ati në Slanik, ku është blaj. Jo, qunin e kom në Francë, kom i Lirishtë. Po, i ka qunin në Francë. Vem izolusim. Kur janë vogla, mbushim gjithë me izolusë, s'ka nevoj për dhe, sepse kjo është edhe me i mirë, edhe ma më freskët. Në buke si kinezi, në po kinezi. Po, i vem për spari që të putitët me mirë plasmas ushimor, s'ka lënë t'uj, është tjeshtë plasmas, që shtëngot me mirë. Ja. Pastaj vëm tjetrin që e shtëngon edhe më mirë. Është të shortë. Sa më shumë të shtëngosh më mirë, po ta vesh të vjen këtu. Po e pak delë sipo, i mbilë gjithë në kanale dhe vjen vetë ajo këtu sipo. Pas i mbarojmë, i vëm dhe izolusin. Që është më kryesori, që s'duhet mungoj asë një. Vini poshtë ka ure! Ju përshëndes, do vazhdojmë gjatë gjithë ditës, shartojmë këtu në rrethin qytetin e Burrelit. Ju përshëndes të gjithë divu. Poshtë ure!